Zoti Berisha ka kërkuar fjalën në lidhje me procesverbalin. 2 minuta në dispozicion sipas nenit 44.2 të rregullores. Ky proces verbal, zonja dhe zotëri deputet dhe dashur qytetar, përmban gjuhën e një ordineri, e cila është e denjë vetëm atë që ka si moral dhe psikologji, moralin dhe psikologjinë e gjelatërve para ardhës të tij, direkt, tjatit, Zotë Berisha, fjala për proces verbalin tani, fjala për origjinin ose saktësimin e tij. Nëse proces verbali është zbardhur korrekt, atëherë proces verbali konsiderohet i miratuar. Nëse proces verbali nuk është zbardhur korrekt, atëherë ju lutem vijoni me propozimin për katës, kush është pjesa që duhet korrigjuar sipas jush ose duhet saktësuar. Ju lutem nuk keni nevojë askush të flisni nga vendi, sepse rregulloja e kuvendit është e qartë. Merret fjala për proces verbalin kur kërkohet korrigjim ose saktësimi i tij. Uluni. Zoti Berisha, ju lutem qartësisht nuk e keni kërkuar fjalën për korrigjimin ose saktësimin e proces verbalit. Kështu që ju lutem të uleni. Pa tjetër që adhash fjallon, po fjalla jepet në bazë të regulores, dhe nëse nuk respektohet regulorja, fjalla iqet. Është shumë e thjeshtë. Atëherë, kolegët janë dakord me përmbajtje.